Pagesa e energjisë elektrike mbetet një çështje e hapur për konsumatorët shqiptar, sidomos për shtresat në nevojë. Në një rregullore të Entit Rregullator të Energjisë, që ka dalë së fundmi në qarkullim për konsultim, bëhet me dije që furnizuesi i shërbimit universal OSHE ka si detyrë të furnizojë pa ndërprerje me energji elektrike kategorinë që do të përfitojë statusin e klientit në nevojë. Të gjithë ata konsumatorë që do të pajisen me këtë status do të kenë pagesa të reduktuara në krahasim me pjesën tjetër. Sipas rregullores, klienti do t'i ofrohet një plan pagese që i përshtatet të ardhurave të tij. Ne u përpoqëm të kontaktojmë me operatorin e shpërndarjes për energjinë elektrike Durrës për të konfirmuar numrin e debitorëve të qarkut dhe për të kuptuar se si do të funksionojë kjo skem për t'i ardhur në ndihmë konsumatorëve, por nuk morëm një përgjigje. Megjithatë, duke i referuar rregullores, një klient në nevojë do të konsiderohet klienti familjar i cili për shkak të gjendjes sociale nuk ka arritur të paguajë në kohë faturat. Në të njëjtën kohë, edhe një klient që është në proces për ta përfituar statusin nuk mund të penalizohet deri në përfitimin ose jo të tij. Nëse plani pagesës së reduktuar do të respektohet nga ana e konsumatorit, ai do të furnizohet rregullisht me energji elektrike. Në rast të kundërt, ky plan pagese do të rishikohet.